shumë sistem, alarmi. Pra më shumë sa, infekcion alarmi se sa vetë telekamera. E kuptoj. Nëse do të vëmë të paktën nga rastet e dokumentuara nga policia, për shembull në bizneset e ndryshme, në qytetet bregdetare kryesisht gjatë sezonit veror, vëmë re që të rinë të maskuar, pra me maska Covid, por dhe me kapele ose me kapuçe, mbulojnë fytyrën dhe qëndrojnë me agresivitet në mënyrë që shpërthejnë dyqanet e bizneseve të ndryshme duke vjedhur shumë të parash. Nuk tremen në fakt nga kamerat e sigurisë për shkak se fitojnë dhe sigurinë e tyre personale që të maskuar nuk do të identifikohen, pa shkak se policia më pas arrin identifikimin e tyre përmes pamjeve, shenjave të gishtave të tjerë. Një tjetër problem është ose le të themi mekanizmi që përdorin autorët janë pikërisht e sezoni veror, pra kur pronaret e vilave ose të banesave, le të themi të personave të cilët kanë një status, pra konsiderohen tek njerëzit e pasur se të kamur ose një shtresë e mesme sociale, aty pikërisht ku dhe autorët dyshojnë që mund të gjejnë para ose sende me vlerë brenda banesës. Tek plazhit apo tek shtëpi? Jo vetëm tek shtëpitë e plazhit, por edhe në shtëpitë e qytetit. Pra në momentin që ato largohen për sezonin e plazhit, pra për pushim, ato i pikasin shtëpitë e tyre, lëvizjet, pra qëndrojnë disa ditë duke i pikatur dhe lëvizjet e pronarëve të banesave. Studiojnë domethënë. Në disa raste ka dalë që kanë patur dhe informacione nga brenda familjes, ku kuptohet janë dhe lidhje shoqërore ose familjare. Kryesisht dhjetori dhe sezoni verës, dhjetori kuptohet për shkak të pushimeve të fund vitit, krishtlindje ose vit të ri, ku kemi pra largimin e pronarëve të banesës. Një tjetër problem që të paktën raportohet nga policia gjatë kohëve të fundit, sidomos në 2-3 vjeçarin e fundit, ka patur dhe një rënje të denoncimeve të zyrtarëve të lartë shtetit, të cilët bien prej e vjedhjeve duke mos i denoncuar në polici për shkak sepse nuk justifikojnë dot pasuritë. Jo vetëm pasurinë, por edhe vlerat e tyre, të cilët pra janë vjedhur nga autorët e ndryshëm. Më përpara e kanë pasbërë thua dhe tani nuk e bëjnë më. Shikoj, nëse shikojmë dhe rastet e cilët u bën publike në media dhe më pas ato ju futen një kalvari të gjatë gjyqësori dhe drejtësie ku nuk arritën të dalin më duke pretenduar që janë vjedhur mbi 100.000 euro ose shumë më rëmend se parash, kuptohet që këtu pra çalon diçka sepse një person normal nuk mund të mbajë mbi 10.000 euro, 20, 30, 50 apo 100.000 euro në banesën e tij. Kuptohet që në këtë pjesë pastaj policia fillon dhe thellon më tepër hetimet bashkëpunime me ndjesë me prokurorinë për të gjetur dhe burimin e këtyre parave. Qartë, pra e ke edhe për rastin në fjalë. Jo vetëm në rastin në fjalë, por edhe raste më pas, pra ka patur një le të themi një frikë nga ana e zyrtarëve të cilët kanë qenë pre e grabitjeve dhe pikërisht grabitësit ose autorët i din shumë një lëvizjet e tyre dhe që në banesën e tyre mund të arrinë të gjejnë shumë të vëlla parash. Pra ti politikanët dhe një farforme kanë një lloj besimi edhe mes hajdutëve. Se politikani është ai që ka para të vjedhura dhe do të asigurojnë gjithmonë pra një shumë ose do dalin gjithmonë të suksesshëm nga një tentativë. Patjetër që një hajdut në banesën e një politikani ose një biznesmeni do gjej më shumë para se sa në banesën e një punëtori tek ty apo tek unë, kështu që është normale. Po mirë, po mund të ketë edhe politikan që mund të kenë para, do të kenë në bankë. Po themi se duhet që nuk klasifikojmë të gjithë klasën politike ose biznesin. E qartë. Po flas në përgjithësi. Në përgjithësi. Softa, pse nuk besojnë për shkakun shqiptarët tek banka apo vazhdojnë ende të mbajnë paratë në shtëpi? Dhe e dyta është, cilat janë bizneset